Mercato e bollshme, por edhe me pikatore në kategorinë superiore, ku Egnatia Kuksi janë kampionët e verës, ndërsa Tirana në kraun tjetër mbetet në prag të një eksodi edhe më të dhimbshëm. Pas largimeve të Hoxhallarit të tre etolit në shenjesër të kampionëve janë vënë edhe Porta e Sulmi. Beka është vetëm një haplar, Turqis, ashtu si edhe Seferi. Ekstremet e formacionit të Orges Shejt marrin një goditje të madhe në rast se emrat e përfolur do të largohen, edhe pse kjo tashmë është vetëm një çështje detajesh. Klubi kërkon të argëtojë sa më shumë nga sulmuesi kombëtar, dhe ky është detaj që mban peng sot autorin e 19 golave në superioren e sezonit të kaluar, ndërsa Hasani do ta zëvendësojë në sezonin e ri, edhe pse Shejt kërkon përforcime me peshë për të siguruar vazhdimsinë dhe projektin e suksesshëm që kurorëzua me titullin e 26. Në kraun tjetër të medaljes qëndron Kuksi, klubi që ka investuar shumë në merkaton e verës dhe mjafton të përmendin faktin se vetëm 4 nga 26 lojtarët e skuadrës aktuale të Gegës trashëgohen nga skuadra e sezonit të kaluar për të kuptuar ndryshimet radikale që janë bërë ekipit që u drejtua nga Longo. Lojtar me shumë eksperiencë dhe me shumicë madje për skuadrën verilindore që këtë sezon ka avantazhin e zhvillimit të ndeshjeve në stadiumin e shtëpisë. Mbrojtja dhe Sulmi të ribër plotësisht, ndërsa në mesfush, Basha dhe Gjelbrim Taipi do të vazhdojnë të mbajnë bisupe peshën e rënd për të çuar skuadrën përpara. Sot Kuksi dhe Tirana, vetëm 12 ditë larg ndeshjes hapse që do të luhet në Kuksi Arena, janë dy realitete të rësisht të ndryshme.